अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Përndjekjet ndaj ahmedianëve, sidomos në Pakistan, edhe shtrëngimet ndaj tyre kanë filluar që nga koha kur pra në vitin 1974 kur parlamenti pakistanez kishte miratuar ligjin për t'i shpallur ahmedianët si jo musliman. Edhe pastaj diktatori General Ziaul Haku, duke shfrytëzuar pra diktatorshipin e tij, e ka miratuar këtë ligj, duke thënë se ahmedianët nuk thonë, ata thonë Kadianit apo Mirzait, thoshte as pak nuk kanë ndonjë vlerë kundër të cilëve kemi miratuar ligjin. Pra ai thoshte kështu. Ai thot i cili pra sipas tyre ahmedianët i përjashton nga umeti i muslimanëve. Ahmedianëve u thanë vetën duhet ta quani jo musliman. U thanë nuk jeni të lejuar të thoni shahadetin. U thanë nuk duhet të përshëndesni askën me fjalët selam aleikum. U thanë që nuk duhet të bëni asnjë gjë që mund të lërë qoftë një përshtypje të vogël që jeni musliman. Por ata ahmedianëve u thonë që ju nuk jeni duke zbatuar ligjin. Pse po veproni ashtu? Siç mund të veprojë një musliman i vërtet dhe i sinqert. Thonë, prandaj ne ose do t'ju burgosim ose konform këtij ligji për krimin tuaj që po pretendoni të jeni ndjekësit e Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vullës së të gjithë profetëve, ne do t'ju pushkatojmë e do t'ju ekzekutojmë. Kaq guxim keni që edhe pse jeni kaq pak, por keni ndërmarrë t'i lëndoni zemrat e shumicës duke e quajtur veten musliman? Pra, ky është përshkrimi i shkurtër i gjendjes së ahmedianëve në Pakistan, që ata si po trajtohen nga qeveria pakistaneze. Të gjitha gjërat që ata po thonë ndaj ahmedianëve me sloganin
pra अहमदी अक़लियत का नारा लगा për minoritetin e Ahmedianëve, अहमदियों को duke ngritur këto pengesa për t'i larguar ata nga besimi i tyre, nuk është ndonjë histori e re. अपनी तारीख में Kjo gjë यही कुछ देखने को मिलता u përsërit है। हर ज़माने के फ़िरौन me çdo profet, अपने वक्त के अम्बिया çdo faraon i kohës. वालों को Kështu i ka trajtuar besimtarët e profetit. मज़मून Kurani famlart जिसमें फ़िरौन ने कहा था edhe gjithashtu e citon pra fjalët e faraonit që thot ज़िमतुन क़लीलून व इन्नहुम लना लगाइज़ुन inna haulai la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagaizun. हकीर जमात Do të thënë pa dyshim वजूद këta njerëz janë shumë pak, por prap neve në bëjnë të zemrohemi. बस हम अहमदी Pra तो जब इस मुखालफत को देखते हैं ne Ahmedianët तो kur e shohim këtë kundërshtim, këtë shtrëngim, कि हम atëherë në vend të dobësohemi neve në shtohet besimi, आज थोड़े हैं sepse po përsëritet historia e profetëve. हमारे पर Sigurisht ने jemi pak sot, edhe nuk ke dhe tek bota nuk jemi me vlerë, हम कोई por हम तोड़कर edhe gjithashtu ata pra kundërshtarët ta nuk zemrohen nga ne jo për shkak se ne po bëjmë ndonjë mëkat apo krim, लोगों के हुकूक apo e dëmtojmë shtetin duke shkelur ndonjë ligj, किस्म की ose po u rrëmbejmë të drejtat qytetarëve të tjerë duke shkelur ligjet e shtetit, ose po përhapim terror, कि हम por në fakt और उसके ata po zemrohen nga ne sepse इश्क व वफा का ne jemi duke mbajtur dashurinë dhe lidhjen e dashurisë dhe besnikërisë अमन का son me Zotin पहरा कर रहे हैं dhe me të dërguarin e tij. Ata thonë se pse ne, pra Ahmedianët, po përhapim paqen e vend. मखलूक Pse ne nuk u rrëmbejmë të drejtat qytetarëve? सल्ब और पामाल Pse ne nuk marrim pjesë क्यों उस दहशत në का हिस्सा नहीं बनते terrorin जिसने मुल्क में që जुल्म व बर्बरी po bën kërdi e makabër në vend? बस हमारा Pra, यही जवाब है përgjigjja jonë कि हम इस ज़माने për के ta इमाम është vetëm kjo वसल्लम के आशिक सादिक që ne besuam पेशगोइयों के imamin e kohës, वाले मसीह माऊद të dashuruarin e vërtet të Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, अपने आका besuam Mesihun e premtuar dhe Imam Mehdiun, i cili e ritregoi मोहब्बत si duhet ndjekur modeli i Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili बस जब हम e përhapi paqe इस इमाम ज़मान edhe की बैत में आकर lumturi në këtë botë. Pra, kur ne po bëjmë këto gjëra duke qenë të lidhur me Imam Mehdiun, की atëherë ne jemi duke u përpjekur për ta ndjekur profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, udhëheqësin ton. नमूने कायम करने की कोशिश कर रहे हैं जो Po përpiqemi t'i tregojmë ata shembuj हमें që kishin treguar muslimanët e periudhës së parë, डालकर pra muslimanët e periudhës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtë guxim dhe këtë kuraje na ka dhënë ai pehlivani i Zotit, के लिए që Zoti ja dërgoi botës në këtë kohë, në periudhën e dytë të muslimanëve ज़्यादा të fesë islame. ईमान की Guximin për ta mbrojtur besimin më shumë se sa jetën tonë, neve na ka dhënë ai i dashuruari i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili e ka risjell besimin edhe një herë nga yjet. हर किस्म की कुर्बानियों के लिए Pra, तैयार हैं। kur ne jemi të gatshëm për çdo sakrificë, सही इदराक रखते हुए तैयार हैं duke ditur उस që के मानने वाले हैं duke qenë i vetëdijshëm që ne jemi besimtar të atij imami për të cilin Allahu thot Jeriullahi fi hulalil anbiya,
është i dërguar i Zotit फिर इब्राहीम në petkun e të gjithë profetëve. की वजाहत करते हुए हज़रत मसीह मौद Duke sqaruar këtë shpallje në librin Brahine Ahmadiyya, vëllimin 5, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot, अखीर तक kjo shpallje do të thotë se të gjithë profetët që kanë ardhur prej Zotit në këtë botë, खुदा ताला की तरफ से दुनिया में आए हैं, खा वो इसराइली हैं या गैर इसराइली, që nga Hazrat Ademi वाक़यात alayhis salam deri në fund, qofshin Izraelitët apo jo, një pjesë e gjërave ose ngjarjeve kryesore të gjithë atyre i janë dhënë edhe këtij modesti. या वाक़यात में से Nuk ka kaluar asnjë profet që ndonjë pjesë e veçantë e tij nuk i është dhënë këtij modesti. हर एक नबी की फितरत Në natyrshmërinë time, मेरी फितरत Zoti ka lënë brumin e natyrshmërisë së çdo profeti. Për këtë Zoti më ka njoftuar. बस फिर तमाम नबियों में से Pra, kur Mesihu i premtuar alayhis salam merr pjesë तो बाद diçka nga çdo profet, atëherë edhe ngjarjet nga kundërshtimet e profetëve लेकिन ये मुखालफाना कार do të ndodhin me xhamatin, pra me Mesihun e premtuar alayhis salam dhe me xhamatin e tij. मौद अलैहिस्सलाम Por këto kundërshtime apo ligjvënie nuk mund të bëjnë asgjë, nuk mund t'i bëjnë asnjë dëm xhamatit të Mesihut të premtuar alayhis salam. Sepse bashkë me këto kundërshtime, bashkë me paralajmërimet e këtyre kundërshtimeve, Zoti i ka dhënë edhe lajme të gëzueshme कामयाबियों की खबर që kanë marrë profetët e mëparshëm, madje edhe më shumë i ka dhënë Mesihut të premtuar alayhis salam. Dhe Zoti i tha: "Bushra laka ya Ahmedi." तो ये बशारत हो Domethënë, lajm të gëzueshëm ke बस ये कानून o Ahmedi im. सख्तियाँ Pra, ky ligj, मसीह मौद की këto kundërshtime तरक्की को रोक nuk mund të ndalojnë xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam. अंजामकार फतुहा Përfundimisht, dyert e fitores Mesihut të premtuar do t'i hapen. वो एक दौर में से गुजरना Kështu tha Zoti. पड़ा है बात जगह Edhe pse duhet të kaluar nga një periudhë e vështirë. Dhe këtë lajm आयों में të gëzueshëm Zoti ka dhënë shumë herë Mesihut të premtuar alayhis salam. अपनी किताब Në librin e tij फैसले में Asmani Fesla, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thot: के साफ लफ्जों में फरमाया है कि अनल Zoti i madhërisëm, duke mu drejtuar mua, ka thënë me fjalë shumë të qarta अजीबों व që anel fattahu aftahu laka tara nasran ajiban wa yukhiruna ala al-masajidi rabbana ighfir lana inna kunna khati'in. Do të thënë, Zoti thot, unë jam fitore dhënës dhe ty të jap fitore. Do të shohësh një ndihmë të çuditshme ndër kundërshtarët, disa prej tyre për të cilët është caktuar rruga e drejtë. Do të bien në sejdë dhe do të luten: O Zoti ynë, fal na mëkatet, sepse kemi qenë të gabuar. वलकल गलबा Pastaj कि तेरे një shpallje tjetër e tij e Mesihut premtuar alayhis salam është: Lakal fathu wa lakal ghalaba. Do të thënë, për ty është fitore dhe për ty është triumfi. Pra, kundërshtarët që po hasin antarët e xhamatit, sidomos xhamati i Pakistanit, kundërshtimet që po hasin, edhe xhamati i Indonezisë, edhe i Malezisë, edhe i vendeve xhamatit e vendeve të tjera islamike. जिनसे हमारे मजलूम अहमदी गुजर रहे हैं Për të gjitha këto kundërshtime ne kemi më shumë lajme të gëzueshme. जो ईमानी जरूरत Ne kemi më shumë lajme të gëzueshme kundër këtyre kundërshtimeve. Me bekimin e Zotit, guximin që na dha imami i kohës, nuk i merr parasysh as pak këto kundërshtime edhe këto shtrëngime. Nëse do të ishte ndonjë xhamat tjetër, jo i Zotit, जालिमों के आगे që kur do të gjynëzohe para këtyre mizorëve, या duke parë këto kundërshtime, ose do të mbante ndonjë qëndrim hipokrit लेकिन अल्लाह ताला के फजल për të shpëtuar veten. अहमदिया Por, me bekimin e Zotit, xhamati musliman Ahmadiyya jo vetëm që po lufton të keqen, तर नामसाद por के बावजूद तरक्की की राह पर गामद me gjithë këto kundërshtime dhe me gjithë këto me gjitha këto të vështira,
po përparon edhe po marshon drejt fitores. इस जमात Për një njeri të drejtë, vetëm ky argument është i mjaftueshëm पर होनी चाहिए। për vërtetësinë e Mesihut e premtuar alayhis salam dhe për vërtetësinë e këtij xhamati. Siç e keni dëgjuar në një shpallje të Hazrat Mesihut e premtuar alayhis salam që kam lexuar, që thotë जब इन्हीं में से që do të vinë një kohë kur ndër këta kundërshtarët, अल्लाह के ज़ेरे असर disa prej tyre, या उसके खौफ के ज़ेरे असर pra ata të cilët për shkak të hoxhallarëve ishin shtypur, nuk shikonin të vërtetën. Disa prej tyre माफी मांगते për të cilët është caktuar rruga e drejtë, ata do të bien në sejdë edhe do të luten duke qarë: O Zoti ynë, बस्ता होने में falna mëkatet sepse kemi qenë të gabuar. Edhe atëherë ata do të ndihen krenar duke qenë të lidhur me të dashuruarin e vërtetë të Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa fatkeqit do të pësojnë humbje ose do të bëhen shenjë e keqe për tërë botën, ashtu siç ishin bërë kundërshtarët e profetëve të mëparshëm. कई जगह Që tha Kurani në shumë vende. अल्लाह ताला Në një vend ai thot, pra Kurani thot, Allahu thot në Kuranin famlar: "Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim अशद्द मिनहुम kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim ما كان لهم wa ma kana lahum min Allahi min waq." ذلك بأن ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فقد كفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. क्या उन्होंने ज़मीन में से Domethënë, a nuk kanë parë ata në botë që të mund të shohin ऐसा हुआ se çfarë psimi kanë psuar ata që ishin para tyre. Ata ishin më të fortit पढ़ने के लिहाज për nga fuqia ज़्यादा शरीफ edhe për nga gjurmët që kanë lënë në këtë botë. गुनाहों के सबब पकड़ा Por Allahu i kapi edhe ata për shkak të mëkateve të tyre. Dhe asgjë nuk kishte që t'i mbronte ata nga Zoti. Kjo u bë sepse atyre u erdhen profetët e tyre me shenjat shumë të qarta, por prap ata i mohuan. Ndaj Allahu i kapi ata. Padyshim Allahu është i plotfuqishëm dhe i rrept në ndëshkim. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Shpalljet e Hazrat Mesihut e premtuar alayhis salam që përmenda nuk kishin vetëm pretendime के इल्हामात apo shpallje të reme, साथ है और मुझे उसने फतवात की por ishin të vërteta, janë të vërteta që thonë që Zoti është me mua. कोई बात मंसूब कर Nuk është e lehtë të thuash diçka në emër të Zotit. अल्लाह ताला ऐसे लोगों को नहीं बख्शता Zoti nuk i lejon njerëzit që trillojnë në emrin e Tij बात मंसूब të shohin sukses. बस Por जब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के साथ kur Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam, kur me Hazrat Mesihun e premtuar alayhis salam ne po shohim ndihmën e veçantë të Zotit, तो यकीनन ये सब बातें atëherë ne fitojmë më shumë bindje कायम करती हैं dhe më shumë besim जिस तरह आपके në vërtetësinë e Tij. और आपकी तारीफ फरमाता रहा Ashtu siç आइंदा ज़माने में भी फरमाता ai u ndihmua, pra Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam u ndihmua në kohën e Tij, ai do të ndihmohet, xhamati do të ndihmohet edhe në të ardhmen. Edhe sot po shohim që si po na ndihmon Zoti. हाँ Por इन आयात këto ajete gjithashtu tregojnë që kundërshtarët e profetëve lihen të lirë për një kohë të caktuar. खालफीन अंबिया और इलाही जमातों Kundërshtarët e xhamateve të Zotit lihen të lirë për një kohë të caktuar. छूट देता है फिर एक रोज Pastaj një ditë Zoti i kap ata. बस जब अल्लाह ताला की Edhe atëherë तो फिर कोई kur vjen ndëshkimi i Zotit nuk u vlen asnjë fuqi, शरीयत asnjë shumicë se asnjë armë. आज हम Sot ata që kanë ndërmarr kundërshtimin e xhamatit, कुशकोल पकड़वाने वाले ata që kishin deklaruar të detyronin Ahmadianët të lypnin der më der, वालों के पास तो थोड़ी सी ताकत है जिनको अल्लाह ताला जो खत्म करना चाहे तो ose siç thon ata do të heqnin kancerin e Ahmadiatit, ata nuk kanë as pak fuqi. Shembujt që Zoti ka dhënë në Kur'an, ata kanë pasur pasuri e fuqi shumë të madhe. तो
ndërsa kundërshtarët tanë që po bëjnë mizori ndaj ahmedianëve nuk kanë asnjë fuqi të tyre. U kërkojnë vendeve të tjera kredi e hua për ta qeverisur vendin e tyre. चलाने के लिए कर्जे के लिए देखते हैं। Pra duhet të mendojnë ata njerëz që हमारे हुक्मरान pra këta qeveritar और po ashtu edhe populli i cili në mënyrë të pavetëdijshme पूरी तौर पर po i bën mizori ahmedianëve अल्लाह ताला edhe po tërheq zemrimin e Zotit. हर तहरीर और सरकारी कागज Në Pakistan उनके पाकिस्तान में आज तक sot कोई ऐसा कागज नहीं nëse keni nevojë të përmbushni ndonjë formular, nëse dëshironi të punësoheni diku, nëse dëshironi të merrni ndonjë vërtetim, në çdo formular abuzohet emri i Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam. Dhe atje thuhet, nëse je musliman, nënshkruaj këtë. Në për pazaret, në për zyrat kanë ngjitur postera të ndryshme me fjalë shumë abuzuese ndaj Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam. सब लोग बहुत बड़े गुनाह Në këtë mënyrë të gjithë këta po kryen një mëkat shumë të madh. Edhe ata që heqtin gjithashtu në mënyrë të pavetëdijshme janë duke bërë mëkat, ose ka marrë fund sinqeriteti, ose ata nuk kanë besim në Zot. गलत रंग में Kundër ahmedianëve po bëjnë padi në mënyrë të paligjshme. ऐसे अमल Këto gjëra हो रहे हैं padyshim janë shumë të yrryera, यकीनन नापसंदीदा। janë shumë të yrryera te Zoti. अल्लाह ताला Allahu i Madhërisëm thotë, कि तुम दुश्मन से edhe me armikun bëni drejtësi. इंसाफ करो। Bëni drejtësi edhe mos bëni mizori as kundër atyre që juve ju kanë bërë mizori. Pra, ky është mësimi i Kuranit. इन लोगों के अमल Por qëndrimi i tyre është krejtësisht i kundërt. Allahu thotë ताला फरमाता है në Kur'an, gënjeshtra është shirk. Dhe shirku është një mëkat kaq i fëlliqur që Zoti nuk e fal kur. जो अल्लाह ताला नहीं बख्शता। Por ne përdit po shohim gjendjen e këtyre muslimanëve. इनके तकवा और नेकी Si me emrin e Zotit flasin gënjeshtra, me emrin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. हम रोज मुशाहिदा Një ngjarje do t'ju tregoje për ta kuptuar realitetin e tyre. करता हूं, जिससे जाहिर हो जाती है Ditët e fundit, një padi e reme e vrasjes është bërë kundër një ahmediani. Atyre që kishin bërë padi u thanë njerëz të ndryshëm që nuk është mirë të bënin kështu, लोगों को sepse po bënin padrejtësi ndaj një njeriu të pafajshëm. ये क्या जुल्म और ज्यादती कर रहे हैं। Atëherë ata, të cilët në ndikimin e hoxhallarëve kishin ngritur këtë padi, thanë, ne e dim që कायम किया था kjo nuk është e drejtë dhe ky njeri është i pafajshëm, por कसूर है, मासूम है। me që ky është ahmedian, prandaj ne patjetër do ta ngrejmë këtë padi kundër tij. हमने मुकदमा कायम किया। Nëse ai sot pendohet edhe kthehet nga ahmediati edhe e shan Hazrat Mirza Ghulam Ahmedin, हमको atëherë ne do të tërhiqemi, thonë. Madje thonë do të përpiqemi ta lirojmë nga burgu. जेल से Edhe kur të dal jashtë burgut, e mirpresim atë me lule. को हार पहनाएंगे। Pra, kjo është gjendja e tyre. Megjithatë, इन लोगों की हालत këta quhen musliman të vërtet, dhe ahmedianët quhen kafir sipas tyre. पक्के मुसलमान कहलाने वाले हैं। और Vetë gënjeshtra do të turprohe para tyre. झूठ की इनके नजदीक कोई हैसियत Pra, o kundërshtarët e ahmediatit, friksojini atij Zoti, para të cilit कहाँ से डरो। pasuritë tuaja, सामने krenaritë tuaja, तुम्हारी दौलत, imamllëku juaj, तुम्हारे घमंड, partitë tuaja politike, qeveria juaj, साजिद की इमामत e numri juaj në shumicë की पार्टियां nuk kanë asnjë vlerë. तुम्हारी अददी अक्सरियत Përgjigjja jon ndaj të gjithë këtyre mizorëve जुल्मों के जवाब में dhe mizorive वही जवाब है është po ajo që është përmendur në këto ajete të Kuranit që thotë innehu qawiyyun shadidul iqab. Padyshim Allahu është i plotfuqishëm dhe i rrept në ndëshkim. Kundërshtimet nga ata kanë arritur deri në kaq mas sa që edhe në për shkolla fëmijëve të pafajshëm ahmedian
u thuhet që ju Kadianit jeni qafir, prandaj nuk mund të qëndroni në këtë shkollë. Ka vetëm një rrugë nëse doni të qëndroni këtu. Duhet të shani Hazrat Mirza Ghulam Ahmedin, nauzubillah. Nëse ndonjë arsimtar apo drejtor i ndonjë shkolle tregohet i butë dhe i sinqert ndaj ahmedianëve, atëherë jo ahmedianët e kërcënojnë duke thënë: nëse ahmedianët do të studiojnë në këtë shkollë, ne nuk do t'i dërgojmë fëmijët tanë në shkollë, edhe do të bëjmë protest kundër teje dhe do ta mbyllim shkollën fare. Nëse ndonjëri i sinqert nuk i dëgjon këta hoxhallar e këta shkatrimtar, atëherë edhe ati i bëjnë kërcënime të mëdha, të rënda. Pra, po ndodh një çrregullim i fuqishëm në të gjithë vendin pakistanez. Ndërsa autoritarët shtetëror, qeveritarët, për shkak të naivitetit të tyre janë bërë marionet apo lodra në duart e këtyre hoxhallarëve. Pra, si që tregova, qofshin hoxhallar, qofshin qeveritar, apo kushdo qoftë, nëse merr pjesë në këtë padrejtësi, ai duhet të mbajë në mend që Zoti është i rrept në ndëshkim. Kjo temë nuk është histori e popujve të kaluar, por edhe sot do të shënojë duke treguar vërtetësinë e Zotit të gjallë. Pra, ata që kundërshtojnë Hazrat Mesihun e premtuar alayhis salam dhe që kalojnë të gjithë kufit në kundërshtimin e tij, duhet të kenë parasysh që mohimi i së vërtetës, sidomos i asaj të vërtete që ishte paralajmëruar vetë nga Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe që është përmendur edhe në Kur'an, të cilin këta deklarojnë që lexojnë me shumë përkushtim, duke e mohuar këtë të vërtetë, kundërshtarët e Mesihut të premtuar po hynë në grupin e mohuesve, të cilët kishin parë përfundimin e tyre të keq në histori. Ose po hynë në grupin e atyre të cilët do të shohin përfundimin e keq të tyre në të ardhmen. Pastaj mbi të gjitha këto gjëra, cili mëkat është që nuk po lulëzon në shoqërinë e tyre? Atje mund të shikoni rishfetin, immoralitetin, vjedhjet, rëmbimet, vrasjet, u marrin të drejtat e tjerëve, të gjitha mëkatet po lulëzojnë në shoqërinë e tyre. Pra, të gjitha këto a nuk janë për ta tërhequr zemërimin e Zotit? Mendoni pak o të pamend. Lutja jon është që Zoti t'i tregojë mëshirë atij vendi. Ahmediani, detyra e ahmedianëve është që edhe pse po shohin kundërshtime të ashpra, prap duhet të përpiqen për shkak të dashurisë ndaj Allahut, duhet të përpiqen e të luten për përmirësimin e kombit. Edhe pastaj duhet të shtojnë më shumë lutje. Duhet të bëjnë përpjekje praktike atje ku nuk mund të bëni përpjekje praktike, atje kur edhe të themi selam aleikum, atëherë bëhen padi kundër nesh. Atëherë për përmirësimin e umetit vetëm lutjet mund të bëjmë. Si që tregova, nuk ka dyshim që Zoti patjetër do t'i jap fitore Hazrat Mesihut të premtuar alayhis salamit. Sepse kështu ka ndihmuar Zoti çdo profet dhe çdo të dërguar. Ai thot në Kur'an: Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Unë kam caktuar që unë dhe profetet e mi do të ngadhnjejnë. Pa dyshim, Zoti është i plotfuqishëm dhe i fortë. Siç tregon ajeti
që vendimi i Zotit, vendimi është prej Zotit. या जो दिल Edhe mjeti apo argumenti i fitores është thënia që thot Zoti është i plotfuqishëm dhe i forti. और गालिब होना। Pra, në këto fjalë मोमिनों ka mësim edhe për besimtarët, por edhe për mohuesit. हर फरीक को के लिए सबक है और ऐलान है Dhe është një sfidë për mosbesimtarët që të mendojnë për këtë deklaratë. कि जब अल्लाह ताला Besimtarëve u thot तमाम ताकत kur का मालिक है और गालिब है, Zoti është ndihmësi juaj, i cili është i plotfuqishëm, उसने और उसके रसूल ने गालिब होना। atëherë ata të mos e nënvlerësojnë numrin e tyre të antarëve. अददी कमी को ना देखो, ये ना समझो कि हम Ata të mos kenë parasysh dobësinë e tyre në numër, vetëm duhet të forcojnë besimin. Vetëm duhet të lidheni më shumë me Zotin, को इस दौर लगाने के लिए अल्लाह ताला से ताल्लुक पैदा करने की edhe të bëjnë çfarë të kenë mundësi për ta arritur lidhjen e Zotit. उंगली लगाकर Besimtarve u thot që ju jeni thirrur të merrni pjesë në këtë fitore vetëm duke u përpjekur shumë pak. ताक हो जो तुम्हारा Përparoni në qëllimin e jetës suaj, i cili është të adhuroni Zotin, और गलबे का हिस्सा बन जाओ edhe të bëheni pjesë të fitores. कि तुम Ndërsa kundërshtarëve u është dhënë sfidë po në këtë fjalë, që vendimi i Zotit अल्लाह ताला është कभी और që të dashurit të tij Zoti i jep fitore, dhe Zoti është i plotfuqishëm dhe i fortë. उसने अपने प्यारे को पता देनी है। Ai patjetër të dashurit të tij i jep fitore. Inshallah. तो फिर तुम्हारे Edhe kur vjen fitoria e tij, atëherë mjetet dhe të gjitha komplotet tuaja, pra u thot jo besimtarve, përpjekjet tuaja për të shqetësuar fëmijë të vegjël, मुलाजमा को तंग करने की कोशिश है, ahmedian अहमदी मुलाजमा को तुम्हारे që janë të punësuar në përzyra të ndryshme, लोगों को तंग करने की कोशिश, ahmedian tregtar të pafajshëm, तुम्हारे për të përpjekjet për të shqetësuar kalimtarët e rrugës duke parë se është ahmedian, कायम करने की duke ngritur padi kundër tyre. अल्लाह और उसके रसूल के Këto gjëra nuk mund të ndalojnë Allahun dhe fitoren prej tij. अगर ये बंदों का काम होता Nëse kjo do të ishte punë e në një njeriu, atëherë patjetër jo besimtarët do të korrnin sukses. Por kjo punë është e Zotit, अल्लाह ताला की तकदीर ही गालिब आती है। edhe në fund vetëm caktimi i tij do të mbizotrohet. तवीउन अजीज कहा है Pra Allahu kur tha se është i plotfuqishëm dhe i fortë, atëherë ai और यहाँ tregon që këtë punë do ta bëj ai. या मालो दौलत की किल्लत या कसरत Ndaj या साजो सामान की nuk ka vlerë këtu कोई हैसियत नहीं रखती। numri i pakt i yni apo mjetet tona të pakta në betejën e Badrit ose në cilën do beteje. Sa shumë muslimanët ishin? मुतरत्तब किए थे, A ishin यकीनन नहीं mjetet e muslimanëve që kishin sjell fitore? है। Patjetër që jo. खुदा ताला की वादों Ajo që është e vërtetë është se खुदा ताला की edhe pse कहानियों profetët kishin marrë paralajmërime, premtimet prej Zotit për fitoren, अल्लाह por ताला के रसूल ata, pra profetët e Zotit, prap बाहरी कोशिश अपने ishin përpjekur जरूर करते हैं। për lutjet edhe për të bërë më shumë të sinqert और इसमें सबसे në dashurinë e Zotit. कामिल Gjithë vëmendja e tyre ishte te lutja. मौला हजरत Modeli më i mirë në këtë rast është pikrisht i Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. बदर की जंग Në betejën e Badrit अजीम नज़ारा ne mund të shohim një pamje कर तसल्लियों और वादों के që është model për ne. वसल्लम की Kur Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe pse kishte marrë paralajmërime për fitoren, por और उसको बेचैन nga shqetësimet, nga rënkimet dhe përgjërimet në lutje, duke sikur और रिकत i kishte ardhur fundi, और ishte një gjendje kur vazhdimisht बार बार po i binte qarqafi जानकनी की हालत nga rënkimet që bënte në lutje. इस रिकत की वजह से कंधे से उतर जाती थी, जो दुआओं में
पैदा हो रही। Pra kur Zoti thot se unë dhe profetet e mi do të ngazhnjejnë, रसूल वाले बात atëherë profetet e tij në fakt përhumben pas Allahut për të marrë pjesë në vendimet e Zotit. कोशिश करते हैं और हिस्सा बन जाते हैं और फिर आप Dhe pastaj कुव्वत कुर्सी përmes fuqisë shpirtërore të profetit, जिनके दिन जंगों में मसरूफ होते थे, të ata që gjatë ditës, pra besimtarët e tij të cilët gjatë ditës ishin të zënë në luftë, gjatë natës qëndronin në këmbë duke u lutur, duke bërë sejdë para Zotit. कोई निस्बत ही नहीं थी मुसलमानों में और मुखालिफिन दुश्मनों में। Pra në të gjitha betejat, numri i muslimanëve edhe numri i kundërshtarëve ishte i pakrahasueshëm, फनाह होकर por muslimanët kishin fituar. Pra Zoti edhe sot po na thret që të marrim pjesë në fitoren. भी बावजूद दुश्मनों के हमलों के और जंगों के और सख्त हालात के Por një gjë tjetër që duhet të mbajmë mend, që edhe pse और आपके gjatë kohës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam vazhdonin beteje të gjitha ato kundërshtimet, por profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanët e tjerë nuk e linin pas dore namazet farz. Madje सालों को vetëm një herë që kishte ndodhur që një ditë 5 vaktet e faljes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte falur në një kohë për shkak se kundërshtarët nuk i kishin lejuar. उस वक्त Atëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte shqetësuar aq shumë saqë i kishte mallkuar kundërshtarët, të cilët për shkak të cilëve से हमें ai nuk kishte arritur të falte namazet. बस किसी Pra जानी ai nuk i mallkoi kundërshtarët asnjëherë për shkak të ndonjë humbje njerëzore apo pasurie, कि आज तो por vetëm kur ai इबादत करने का u lëndua në adhurimin e Zotit. मौका नहीं दिया, बावजूद इसके कि आप Zemra e tij gjithnjë dëshironte të rinte pranë Zotit. जिक्र इलाही से जुबान आपकी हर वक्त कर रहती थी, लेकिन फराइज Pra, shqetësimi që ai nuk i arriti t'i falte namazet farz ishte aq i madh saqë ai i mallkoi kundërshtarët. के गलबे के वादे हैं, लेकिन अल्लाह ताला से Këto gjëra na tregojnë अपने që तौबा को निभाने ne और उसके फजल duhet të përpiqemi sa më shumë për ta arritur fitoren prej Zotit. जो भी बहुत जरूरी है Duhet të përpiqemi për ta forcuar besimin ton, për të shtuar lutjet tona, कि रसूल की जमात में शामिल sepse pa këto ne nuk mund të marrim pjesë në fitoren e tij. Në xhamatin e profetëve, në xhamatin e profetit hyn vetëm ata, të cilët bashkohen në lutje. इबादतों की तरफ तवज्जो देने वाले हैं। Pra, बस जब हम kur ne po shohim kundërshtimet e kundërshtarëve, atëherë ne duhet të kemi parasysh që për asnjë çast nuk duhet të harrojmë adhurimin e Zotit उसकी dhe përqendrimin tonë në lutje. गाफिल नहीं होना। Profetët vinë नबी और pikërisht रसूल आते ही për të mundësuar kontaktin midis robit edhe Zotit. Nëse ne nuk fitojmë këtë kontakt, जोड़ने वाले नहीं बनेंगे। atëherë si mund të bëhemi pjesë të xhamatit të tij, pjesë të xhamatit të imamit të kohës? उन फतूहात का Si mund të bëhemi pjesë të asaj fitore që i vjen profetit? यही हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Ky është qëllimi edhe qëllimi i ardhjes së Mesiut të premtuar alayhis salam. Edhe këtë ne duhet të kemi parasysh. रखना चाहिए। बस Në librin e tij Kitabul Beria, Hazrat Mesiu i premtuar alayhis salam thotë: बरिया के मुकदमे में फरमाते Në të vërtetë Zoti është shumë fuqiplot dhe i fortë, हैं जिसकी तरफ dhe ata që i drejtohen मोहब्बत और वफा के atij me dashuri e sinqeritet nuk mund të shkatërrohen kurrë. Armiku thotë që ai me planet e tij do t'i shkatërrojë ata dhe keqdashës planifikon ti në përkëmb e t'i shkel ata. Por Zoti thotë: O i pamend, a do të luftosh me mua? A mund ta poshtrosh të dashurin tim? Në të vërtetë, asgjë nuk mund të bëhet në tokë përveç asaj që është bërë më parë në qiell. Asnjë dorë e kësaj bote nuk mund të zgjatet më shumë se sa është e përcaktuar në qiell के वो आसमान të zgjatet ajo. लंबा किया गया है। Prandaj
ata që angazhohen në planet e mizorisë janë shumë të pamend, të cilët kur kurdisin sherret e tyre të poshtra nuk e kujtojnë qenien supreme, pa vullnetin e të cilit asnjë gjethe nuk mund të bjerë. Prandaj ata gjithnjë shikojnë disfat e turpërim në planet e tyre, edhe sherri i tyre nuk u sjell asnjë dëm besimtarëve të drejtë. Madje shfaqen më shumë shenjat e Zotit, shtohet më shumë njohja ndaj tij. Ai Zoti i plotfuqishëm dhe i fortë, edhe pse nuk duket nga këta sy fizik, por qenien e tij e shfaq me shenjat shumë të çuditshme. Pra, nëse ne do të porulemi para këtij Zoti të plotfuqishëm me dashuri e me sinqeritet, atëherë asnjë përpjekje e armikut, asnjë plan i tyre nuk mund t'i sjellë dëm xhamatit, inshallah. Për këtë arsye, ditët e fundit ju kisha bërë thirrje të veçantë për lutjet, adhurimet dhe agjërimet vullnetare, sepse armiku tani po e sulmon xhamatin me të gjitha fuqitë e tij. Arma jonë më e madhe dhe më e fortë në këtë rast është vetëm lutja. Kundërshtimi i xhamatit që po merr për masa ndërkombëtare është një shenjë prej Zotit që ai, pra Zoti dëshiron ta tregojë madhështinë e tij më shumë se përpara. Dhe do ta tregojë inshallah. Ndërsa në anën tjetër, në këtë rast edhe bota ahmediane duhet të ndërgjegjësohet në aspektin që gjën më të dashur ne duhet të kemi adhurimet tona ndaj Zotit. Duhet ta forcojmë më shumë lidhjen tonë të dashurisë me Zotin. Allahu na mundsof të gjithë ne. Një gjë tjetër që dëshiroj t'ju them është se Hazret Mesihu premtuar alayhis salam kishte marrë një shpallje që thot pas 11-s. Ahmedianët në mbar botën e komentojnë sipas dijes së tyre këtë shpallje. Edhe mua më shkruajnë lidhur me këtë. Hazret Mesihu premtuar alayhis salam vetë ka thënë, unë nuk e di a bëhet fjalë për 11 ditë apo 11 javë apo 11 muaj apo 11 vite, por gjatë kësaj periudhe do të shfaqet një shenjë e vërtetësisë sime. Sot, me që është 11 nëntor, pra edhe muaji është 11, edhe viti është 2011, kështu që antarët më tregojnë mendimet e tyre. Sidoqoftë, nëse Zoti ka caktuar ndonjë gjë në këtë ditë, e në këtë muaj, e në këtë vit, atëherë ajo patjetër do të shfaqet, inshallah. Por duhet të dimë se në shumë shpallje të tjera të Mesihut të premtuar alayhis salam që premtojnë ndihmën e fitoren nga Zoti i gjithëmëshirshëm, përmendet fjala baghtatan, domethënë pa pritmas. Domethënë të gjitha këto gjëra do të ndodhin për një herë. Ka mundësi që prej datës së sotme ose nga ky muaj apo ky vit Zoti ta ketë vënë në jetë këtë caktim të tij. Por nga një herë disa besimtarë të dobët kur nxjerrin vetë analizat e tyre dhe kur gjërat nuk shfaqen sipas parashikimeve të tyre, atëherë ata dëshpërohen ose dobësohen në adhurimin e Zotit. Besimtari i vërtet nuk bën kështu dhe ai kurrë nuk dëshpërohet. Fitoria është e vendosur dhe është caktuar prej Zotit. Inshallah, ajo do të vijë. Madje po vjen. Kundërshtimet dhe planet e kundërshtarëve që tregojnë gjendjen e tyre që ata po çmenden duke parë pra fitoren e xhamatit. A nuk është ky argument i fitores prej Zotit? Patjetër që po. Lidhur me këtë dua të them edhe një gjë. Hazret Kalifi i dytë, biri i premtuar Raziallahu ta'ala anhu, gjithashtu ka treguar një ngjarje që i kishte ndodhur gjatë hijretit, pra gjatë mërgimit nga Kadiani në Pakistan. Tregon që sa shumë e vështirë ishte ajo vendimarrje atëherë. Antarët e xhamatit
po shërtonin thellë a duhet të largoheshin nga Kadiani apo jo. Ai shkruan që po shfleton të shpalljet e Hazrat Mesiut premtuar Islam, atëherë pikërisht kjo shpallje i doli para syve të tij, që është pas 11-s. Edhe kuptoi që hijreti do të bëhet patjetër. Atë ditë dolën shumë probleme thot, dhe edhe të transportit. Antarët po mendonin për datën 11. Pastaj pas shumë përpjekjesh, ajo që u vendos dhe u organizua më në fund, edhe për ta realizuar atë dolën shumë probleme. Ishte ora 10 kur Hazrat Mirza Bashir Ahmedi e lajmëroi kalifin që organizimi që ishte bërë duket i parealizueshëm. Por Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut premtuar Islam thot, në mendjen time kisha shpalljen pas 11-s, dhe kisha menduar që pas orës 11 gjërat do të ndryshonin. Pastaj kështu ndodhi, pa pritmas Zoti na i rregulloi gjërat dhe pas orës 11 u realizua edhe hijreti historik që ishte bërë nga Kadiani në Pakistan. Pra, kjo shpallje është plotësuar edhe në mënyra të tjera. Për shembull, diktatori pakistanez që dëshironte ta shfaroste e ta çrënjoste Xhamatin Ahmedia nga faqja e dheut, vet ai dhe qeveria e tij u shfaros mu pas 11 vitesh qeverisjeje të tij. Ka edhe ngjarje të tjera në të cilat duket se kjo shpallje është plotësuar. Në të vërtetë, paralajmërimet plotësohen më shumë se një herë. Prandaj, ne duhet të presim për më shumë shenja të qarta. Por gjithashtu duhet të mbajmë në mend që bashkë me këtë shpallje është shkruar edhe një shpallje tjetër në gjuhën perse, që thot: "Bar maqame falak shuda ya Rab, e umid deham madar ajab." Hazrat Mesiu premtuar Islam thot: Zoti thot në këtë shpallje, lutja jote e përgjëruar ka arritur në qiell. Tani mos u çudit nëse unë të jap ndonjë shpresë apo lajm të gëzueshëm, sepse një gjë e tillë nuk është kundër praktikës sime. Pas 11-s, inshallah. Hazrat Mesiu premtuar Islam thot se këtë nuk e kuptova. Pra, shihet që edhe në këtë shpallje është përmendur lutja. Madje lutjet e përgjëruara të arrijnë në qiell. Ne duhet të përqendrohemi më shumë në lutje, siç ju kam thënë më herët që unë ju kisha tërhequr vëmendjen për lutjet që ju të luteni aq shumë saqë si një klithm ato të arrijnë në qiell dhe të lëkundin këmbët e ershit të Zotit, që ne ta shohim sa më shpejt fitoren tonë inshallah, e gjithashtu të shohim disfatën e armikut. Allahu edhe mua edhe ju të mundsoj të lutemi më shumë se përpara. Pas namazit, edhe sot do të fal 2 xhenaze në mungesë. Gjenazja e parë është e Chaudhry Muhammad Sadiq sahibit në Angli i Pakistanit, i cili me 29 tetor kishte rënë, ishte moshuar, kishte rënë edhe pastaj në me 5 nëntor ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut premtuar Islam kishte bërë thirrje për dervishllëkun, domethënë për njerëzit që të qëndronin në Kadian edhe të heqnin dorë nga të drejtat e tyre. Edhe Indieri ishte ndër të parët që i u përgjigj thirrjes së kalifit. Ishte njëri shumë i zgjuar, shumë punëtor, kishte baktit në shtëpi, fqinjve her pas here u dërgonte mbulmete e gjëra të ndryshme. Mysafirët e gjalsës i priste shumë mirë. Ishte shumë i sinqert dhe i thjesht. Falenderonte shumë Zotin. Kishte bërë edhe vasiat. Ai ka lënë 4 fëmijë. Një djalë i tij, Dr. Muhammad Arif sahibi, i cili ishte Nazir Betul Mal, edhe
që ka ndruar jetë vitin e kaluar. एक बेटे Allahu e mëshiroft. मोहम्मद आरिफ साहब जो हसनाना और नादिर बैतुल माल खर्च थे गुज़श्ता साल वफात पा गए थे। Gjenazja e dytë është e Ahmed Yusuf Al-Khapuri sahibit, është e Siris. Ai ra dëshmor në Siri në gjatë muajit të kaluar. शाम का ये शाम Ngjarja ka ndodhur इन्हें गुज़श्ता माह kur po kthehe nga puna, edhe po kalonte nga një lagje e cila ishte shumë problematike. Njerëzit i thanë që mos të shkonte në atë lagje, por ai me sa duket dëgjonte vetëm nuk dëgjonte mirë nga veshët, edhe hyri në atë lagje, इनकी बात नहीं समझ पाए और वहाँ से edhe mori një plumë në kokë, edhe me një herë në vend ndroi jetë. पैदा हुए थे। Nuk ishte arsimuar shumë, por xhamatin e kishte hulumtuar për 10 vjet, edhe vetëm vitin e kaluar kishte bërë ishte ndarsuar në xhamat. Një shoku i tij, të cilin ai i bënte tabligh her pas here, ishte bërë Ahmedian më herët se ai, pra se ky i ndjeri. कहते हैं कि मरहूम मुझसे जमात के बारे में बड़ी मौसर गुफ्तगू किया करते थे। Pastaj me përhapjen e mesazhit prej tij janë bërë Ahmedian edhe anëtarët e tij të familjes. मरहूम की बहन और भांजियों ने Ishte shumë i sinqert, merrte pjesë në çdo program të xhamatit, फिरके से ताल्लुक़ रखते थे। ishte shumë i thjeshtë, ndihmonte të tjerët. उन्होंने बड़े इखलास Allahu i ngrit edhe ti nivelet në xhenet inshallah. प्रोग्राम में शामिल Këto dy xhenaze inshallah do të fal pas namazit të xumas sot. तबीयत में सादगी और दूसरों की मदद का जज्बा नुमायां था। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए, मग़फ़िरत का सलूक फरमाए। इन दोनों के जनाजे जुमे के बाद इंशाल्लाह होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر